Mbase edhe krahasuar me atë çfarë pam me më të vjetrit për ta kanalizuar pak diskutimin. Don ideja është e tillë që ne jemi matur në mënyrë periodike. Për arsye se ndryshe nga partitë reja ose që kanë hyrë në zgjedhje më parë, duket se ka një trend të ri që një vit përpara zgjedhjeve ne kemi subjekte aktive që nuk aktivizohen vetëm 3 muaj para zgjedhjeve, por kanë një kohë më të gjatë aktivizimi. Dhe është interesant për të kuptuar se si kjo është në një farë mënyrë konsistencë dhe risi, dhe për të kuptuar pak se si zhvillohet në kohë gjithë kjo lloj le të themi dinamike. Ajo që dukshëm edhe më përpara dhe matje më përpara, të paktën për sa i përket për qyshmërisë, zoti Lapa është i pari. Është i pari dhe meriti konstante. Është i pari konfirmuar dhe konfirmuar në mënyrë të vazhdueshme. Pyetja e madhe është që jo vetëm për zotin Lapaj, po edhe për zotin Qori dhe zotin Shabani, sa potencialisht do kenë mundësi ta përkthejnë pëlqyeshmërinë në votë reale, për arsye se votuesët ta janë. Votuesët ta janë në Shqipëri. Unë besoj që pjesëmarrja në Shqipëri është shumë e lartë. Do në rast se ne nuk mendojmë për diasporën, për votën e diasporës, do të thotë që votuesët e partive ekzistuese duhet të heqin dorë nga sjellja e mëparshme, pra që kanë votuar PD-n, PS-n, Partinë e Lirisë apo një parti tjetër, dhe të votojnë këto subjekte të reja. Ky konvertimi nuk është i thjeshtë si ushtrim. Ky është si me kalu Ylberin. Ylberi nuk ke thënë dot, po që realisht është nuk është ushtrim kaq i thjeshtë, për arsye sepse është sjellje e kalcifikuar, e ndërtuar në kohë dhe varet se si do interpretohen fund fare. Po pse i ndave Lapa, i Qori dhe Shabani dhe nuk ka të njëjtën karakteristikë, po themi se zoti Shehaj, pa qartësi për përkthimin e pëlqyeshmërisë në votë zoti Shehaj. Zoti Shehaj ka përshtypjen se ka tipologji tjetër, ai nuk është le të themi një përfaqësues i një subjekti që vjen si anti-establishment, një subjekt i ri, parti e re, lëvizje e re, që nuk ka qenë përpara pjesë diçka. Zoti Shehaj ka qenë kandidat për kryetarin e Partisë Demokratike, deputet në disa legislatura, do të thotë që ka një adresë të saktë nga ka ardhur si pikë origjine dhe si target në një farë mënyrë për mbështetjet e tij potencial. Unë besoj që teorikisht paktën, ambë do vërtet parnesë. Po sigurisht. Raporti midis pëlqyeshmërisë dhe votës, teorikisht paktën duhet ta ketë më afër ose le të themi marrëdhënie më të afërt tek zoti Shehaj, për arsye sepse ka një adresë më të qartë se nga Buron, nga vjen si origjinë, nuk ka nevojë të shpjegohet. Ato që shohim sot, ka një pasaport politike, ka një pasaport politike të ndërtuar në kohë. Të ndërtuar në kohë, kështu që teorikisht duhet ta ketë marrëdhënien ndërmjet pëlqyeshmërisë dhe votës më të afërt se sa në tre raste të tjera. Gjithsesi mbetet për të parë se spekulim teorik. Edhe një gjë, edhe një fjalë tjetër, thjesht për të kuptuar se sa e vështirë është të hysh në tregun politik. Zoti Shehaj ka që 2015-ën, 2017-ën deputet, përfaqësues kryesor, 10-15 përfaqësues kryesor të Partisë Demokratike, kandidat për kryetar Partisë Demokratike dhe kishte 25% të votuesve që nuk e njohin. Mendoni se sa e vështirë është për një subjekt të ri, për politikan, le të themi që futen vonë në tregun politik, që s'pari ti njohin. Dhe pasaj të fakti që i njohin, jo domosdoshmërisht është mbështetje. Po fakti që të njohin pakun, kush je, çfarë përfaqëson, çfarë flet, të bëjnë lidhje midis asaj që ka thuhet edhe imazhit të individit. Edhe Shehaj nuk e kishte të vogël, le të themi, mos njohjen. Ndryshe nga tre përfaqësuesit e tjerë politikë, 45 qori, ishte 25 diçka përqind, pra 25 pikë më të ultën nga pra 9 vjet bëhemi sot deputeti i parlamentit shqiptar, një ndër 10-15 personazhet kryesor të Partisë Demokratike këto 9 vjet. Në të njëjtat nivele me Lapajin. Po shiko,